Balkani Perëndimor ka perspektivë të qartë evropiane. Glauco News apo thotë këtë punë dim prej 2003-s, edhe thashë që deklarata e sot me shumë ngjan asaj të samitit të Selanikut, cila është në fakt marrëdhënia ose më mirë thënë çosja e BE-s ndaj Balkanit apo diçka sot që vlen veçuar. Po është e paspjegueshme të thotë ajo që ka ndodhur sot sepse ka pas indikacione qysh prej fundit vitit kaluar se këto vendime do të merren brenda prezidencës franceze të BE-s, është pritur pikërisht ky summit që ka filluar sot dhe nesër. Me të vërtet, veprimet e prezidentit Macron janë të pashpjegueshme. Më parë, si pas disa thashe thëmeve dhe disa raportimeve në për media ndërkombëtare, Macron ka qeni pasigur për shkak të zgjedhjeve, po tashi ka pas atë komoditetin të veproj, sepse nuk ka zgjedhje në një kohë të afër, mandatin e ka, po. Gjithsesi, është një lajm i keq për kosovarët, është një lajm i keq edhe për vetë BE-n, dhe është edhe një zhgënjim gjashëm edhe për Shqipërinë edhe për Maqedoninë e Veriut. Të gjitha kushte teknike janë plotësu, ne të gjitha dimë. Ndonë se ka disa kushte, disa hapsira ku mund të interpretojnë për përmbushje politike, si që është luftimi, korupcioni dhe krimit organizun, mirë po kjo nuk duket jetë më qështja. Nuk e dim nëse prezidenti Macron ka ndoj kusht të drejt për drejt me lideret tonë, të cilën ndoj kusht intent, cilën e ka bë, po i cilën nuk është publik. Mirë po, ai tani është i vëdishëm për seriozitetin e situatës pas luftës në Ukrainë dhe me zhvillimin e luftës në Ukrainë. Mbi të gjitha, kjo është një fitore për Rusinë dhe për aliatët e saj, është humbje madhe për Kosovën dhe për BE-n. Dhe përmenda në hyrje, deklarimin e kryetarit të kuvendit do të transmitojmë tani për të komentuar dhe si qëndrim politik të ti dhe të vetë vendosis dhe për të folit dhe matutje për qasin që e ka BE-ja në raport me vendet e Balkanit Perëndimor, të cilat sot zëshëm e kanë shprej zhgënimin e tyre në raport me atë që ndodhi. Po të kallëzoj nëse nesër në samitin e BE-s nuk përmendet liberalizimi vizave për Kosovën, kjo, unë pekuptoj se po është pak përmbajtën e samitit, edhe është natyrshme që 95% e samitit kome qenë Ukrajinë. Legjitime? Dhe më thonë e po është përmbajtën edhe 95% është e krejt për Ukrajinë. 5% është për Balkanin Perëndimor. Që ka perspektiv të qartë evropiane, prej 2003. Po tash, me thonë të drejten, pikat që i posh aty, kaq zbeta mu doken për këtë rajonin ton, sa që mu dok vetja që jam